Tani, Zoti Rama, këtë fjalimin që tha tani, unë po të mos kështë thënë që sot do mendoja është i 2013-ës. Që kështu ma laberisha, kështu e gjeta onkologjikun? Pas 11 vitesh na thot këtë. Pas 11 vitesh na thot këtë. Tani e mori vesh kjo që s'ka ilaçe, po nja 30 herë ja kam thënë unë në televizionet publike këti, këto 4 vitet e fundit. Më bëg më zuri goja lesh. Po mos ndoshta vetëm Zoti Lapa. Po më finja duke i thënë këto gjëra. Ndoshta vetëm nuk ja dilni dot. Si, po pse bëna? Ndoshta ju duhet bashkim po të si gjithë. Po si ka mundësi që në një front kundër Berishës? Si ka mundësi? Kundër Ramës ndjes. Si ka mundësi që kryeministri i vendit, që ka nën vete Shërbimin Informativ Shtetëror, ka nën vete Drejtorinë Antikorrupsion, ka nën vete të gjitha drejtoritë e auditit në për institucione, të lutem, nuk marr ka informacion për gjendjen e spitaleve të veta, ndërkohë që unë një avokat, me kolegët e mi avokat, ja dali me një ekip të shkëlqyer që në 6 muaj faktmbese të mbledhin mbi 40 dokumenta, mbi 40 dokumenta, të cilat vërtetojnë katër ciprisht një skem të dështuar dhe po të them edhe të fundit. Aq shumë e thjeshtë është sa ne kemi hyrë deri në sistemin e brendshëm të tyre. Kanë dhe emailet e tyre. Emailet mes tyre. Ah, ok, emailet mes tyre, jo emailet nga tase. Po, emailet pastaj. Emailet mes tyre, po. Janë komunikim Po normal, jen, nëse do t'ju ktheni përgjigje juve. Le të më çojnë mua. Emailet mes institucioneve, QSUT-s dhe Ministrisë së Shëndetësisë. I kam unë. Dhe? Po, interesante? Po, në njërin prej tyre, datë 3/6/2020, ora 1:29. I thot QSUT-ja Ministrisë. I thot Ministria QSUT-s, për këtë arsye, i thot, dërgoni planifikimin duke përshtatur sasitë çdo bari referuar edhe çmimeve e njësi të vitit 2020 të grupit të punës së Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, duke qëndruar edhe brenda tavaneve buxhetore. Që ju keni të akorduar relativisht për çdo vit. Që do thot, politika e tavaneve buxhetore për ilaçet në shëndetësi ka qenë politikë e mirëfillt shfarrosje e racës tonë. E fundit, Zoti Lapaj. Nuk bëjmë dot politika në shëndetësi që blejmë aq ilaçe sa lek kemi, jo. Lek për avion privat a izotria ka. Lek për tavava këtu ka. Lek për koncerte tavavaje ka. Lek për të bërë fasada ka. 5 milion euro për të bërë një kopësht të varur pas kryeministrisë. E dini këtë që është bërë një gërmadhë aty nga pas kryeministrisë. Pa, 5 milion euro ka. Ndërkohë lek për ilaçet, për leucemit, kancerat, hemofilit, e me radhë nuk pas. E fundit, mjekët e punësuar në sektorin publik që punojnë në klinika private do duhet marrin autorizim nga drejtuesi i spitalit dhe më pas një konfirmim edhe nga Ministria e Shëndetësisë do të ndalojë mjekët që të ndjekin të njëjtët pacient edhe në privat edhe në publik. E ka thënë Ministria Koçiu këtë sot. Këto janë tavavara dhe hisyve, këtu duhet një shëmbje sistemit politik që është i kapur nga oligarkia politike e ndërtuar me oligarkinë ekonomike. Pronarët e vërtet të bizneseve gjigande në Shqipëri nuk janë biznesmen, janë politikanët e këtij vendi. Do të thonë jemi tek disa premtime sa për të kaluar skandalin onkologjikut. Janë hisyvet, kaloi dhe kjo sa dalë një gjë tjetër. Në rregull, skandalin. Kjo punë zgjidhet ndryshe. Dhe ne kemi vizion, kjo punë zgjidhet duke mos i trajtuar mjekët me rrogë fikse, po duke futur në sistem një formulë e cila i kryon mundësi mjekve të performojnë si pas cilësisë së tyre. Që do të sot? Që do të sot? Sot kemi një skem ku një doktor zëmre zonjë merë 20 euro për operim. Po të marrësh rrogën e ti mujore. Ta përpjestosh me numërin e operimeve të zëmrës që bënë në spital, vlera e një operimi zëmrejt, ati i del 20 euro. Jo, kjo duhet dhe do të marrë fund. Një mjek i shkëlqyer në Shqipëri mund të arrijë dhe do të arrijë të paguhet edhe 20.000 euro në muaj. Në raport me cilësinë që ka, ne nuk na duhet një shëndetësi falas, ju do thoni si do bëhet 20.000 euro, do ta parashtrojmë formulën si do bëhet. Për mjekët cilësor. Ne nuk na duhet një shëndetësi falas që shkon në spital. Shkon në spital. Jam pasuri kombëtare thal këta pera. Jo, mjekja onkolog. Që shkon në spital ti i sëmurë dhe kërkon të bëhesh mirë dhe del me arkivol. Ne na duhet një shëndetësi sipas të cilës ti kur shkon në spital të paguhet formula si duhet dhe ti dalësh e jetosh fundi. Jam pasuri kombëtare thal këta pera. Jam, po formulën do ta propozojmë ne si bëhet. Jo një mjek parazit që ka të tillë, apo avokat parazit, apo gjyqtar parazit, të paguhet njësoj sa një i cili operon 3 zëmra në ditë. Jo njësoj.